Ama si iglin që e kumë që këj kërkanesi. Aaaa, njështë e një zërë. A e dirështi me kojt iglin. U kush pi notit. A i gjithë kuqet, dhe thajto në gjithë skuqna. O në skuqna fore. Fore, në nuk skuqna. Fore, gjithë fore. Nuk skuqna. Ne me aji sa shumë full gjithë, a i kupten e krejt. Për ishë valla, si ave vishin aja. Në në. Sërëzisht, për... A të nësash me... Ja, ka njëre zgopë shumë. Shumë full. Manderlikon. Po. E zgopë shumë. Ftet. Pa shalojnë shumë e zgopë. Si ka do filozofina trauma. Po. Kërë njës me folin prajme. Kuku që të thamë, kuku shumë në ullet. Thash prajmi 4-5 euro, pa s'ka më po. Shumë në ullet. Edhe on, gjithë kuku kërë jatë njës me folin thamë. A thuj shumë në ullet në shpi. Po. Por me mëshë edhe në fillim se unë qështu vjen, po ja, ma... Qysh? Qështu, adi që i ndërlikoj fjallë, ti... Ndja, më si... Pa i lijë. Jo, nësë jam. Kështu. Këtë e qështu, ka? Këtë do filozofina që se guptoj hishtë me në fajnë që... Ka njëherë gjithë minaj, a i nga në... Boba i shtot, a veq i a bëjnë në rafë, kore zgotë. Qysh? Ka njëherë adin, se këtë në prime kërë full ato. A i kuptojnë, a njerë sa mas dy fjallëve anë e kështë ma pip, se në ngusë një asë qatak, qa full. Shtu kofe. Hej, dhe Grek, qëto adin në që adet kërina, ju këna gjujtë krejtë krisa, po? Po? Se të është po fulle, se sa është kërko qëto? Edhe, unë e irda këto kërë jene konkret qëtë të fulla, po? A u kon igli i porës se folke për krine dhe theke hajtë se në prime, unë e kreti qësë në prime i kështë se theke. Pasha, Allah e sëmë kujturët. Në prime ku me fulle, kështë të të në prime. E di që edhe i ka tonë dishka, po sëmë kujturët. Po kërë në basë shumë të ka fulle. Po ja, ben, abdi, na thëshë na përshamu për manipulonë, në në këtë theke po po. Po, e këtë theke nuk... Teke njeri në nëcmuna me njëftë për dy ditë që kom dollë me taj kështët. Kjo ma shumë të qëtë ka full, dhe tani teke në prime këm bja qitë krejt, dhe tani në prime veç mirë ka full kërë ka pas parasurë. Nda kina ka bu edhe në që ka... Ka një farës asosit si të luanit. Qysh? E ka një farë tipi si të luanit. Kjo gigi. Pse si të luanit? Kur i këthejet, kur i këthejet, kërja kjo i likështë. Aja, aja, pasa pa. Jo, të mire ki shumë, jo, të shumë mire ki, po të pakëtën, në kur të shemëll, kur të kina debat, ose kur të ka debat dikush me krinë, kjo nuk reagënë, si kështë nga dojtë loni, loni, a verë, lujtë jo dojnë. Jo, taj kërë u kryu, adin kërë u kryu, kërë ertë kërë që a bëta, i thash, i kena thonë krejtë minime që a i kena për krinë, tha, ju më konë gjëmë, ka thonë ka posë facës që më konë në... se edhe një kisha thonë kështë. E taj ato më prajbë më falke mirë të eki ju, atin... o bëjke... e qëse njerës... për mu janë dyfë të jërshë. E për që ata, o, ku ju mitë me Angelon, ka thonë, e për që ata, i gle qëtë po të presë. O, e shkishë ka bu, kishë ka bu, a? Se që tërkush është kam të dojtë. Që është tja tërkush?